Da. E hanër që ku unë fotë qukë. Pse më nalë o jaran? O të nalë se hinë të kuqën. Se vëmë të kuqën o jaran? Kuqën e hinë. Po unë e hinë të kuqën, o ti? A hetë së më një mua? U, më falë që o këshef po së zërëtë. A shfarë më falë o majmën? Falë që tash për të një. Kusht të thamë më nalë, për shka më nalë? O, tu të më spëhej kush në gjelë bërten e po të mytë o shokëshef e të bë përshesh. Hecë bre, hecë shqiri punë të tuat. Edhe të më zgabu më me më nalë. A, ne. Të në vijet, më zgabu. Kalev shminjet, kalev shminjet. E që aja to pasha zote. Qëri që po thamë, më zgabu me folë në e sen, a më rëvesh, kejnë që ka të uli me to, unë ti të takë. Jo, së folë. E që ashtu? Mirë dita, zotni. Mirë dita. Dokumentat lutem. Qishte? Dokumentat e kërë. Po, më qyshë jo dokumentat. Ej, pa dukoj që ju, pa dokumentat, ku shkojnë? Dhe i gru dokumentat, ku janë, bre? Qka di unë e ku janë dokumentat? Ko? Shëk për letë më duke që i pas në harru në shpi. Qysh bre ke harru dokumentat në shpi? Qysh që pëtë kalëzaj kom arsuje të modhe se qysh im konë të Europianus. Në për shopinë në kom qenë. Për me kojë shopinë e ko afinifi ko la. E la për një herë atërë. Kur së në kom zonë të cedurin? Pëtën, cedurin është se është këgja është tjerë bje. E ta nej roka poki i piano. Bam! Në qa ta i kum lënë për mi të kum bitët piano edhe e sani. Po ku bre të Europianus? O shok për lecë. Po porren se ty be na s'kena pjanë as kur s'kena posë. He, që kush porren bre? Po ti e porren. Që, unë e porrenja, shujt më stalizonin. Vesha këllë, qërë, e hiqë se kjo trullavlitër gjej. Hej, pjano, qaj që thasht, Giancarlo Scaravella, morë ke njuftun, gjyshi, bab gjyshi, katra gjyshi, se pes gjyshi se ka pasë më ri. Na, gjithi ka nara, ma hejse, ma poshtë se utë, ma. Hej, o burë, 35 euro denimi jo, edhe me njëherë po ta shkruj. Gjysh me 35 euro denim, shëk për lecë, mëmbre poshtë zutën, që rriti që tu, unë e shkoj në variti pi, i kombre të shpija jo në atu, e di mirë vëndin, për mi piano. Po ti o burë edhe në të kuqen e hinë. Kur të kuqen? Jo, shëk për lecë, a i para me e hinë të kuqen, unë e nuk e mbudon, unë e kumë posë afat atu, e si, qysh me thonë afat kërën spicionit, mes, se o konën e... Gjyvez, a sari ha gjyvez, mes gjyvezit sarit, e dihune? O, zot një polic, edhe aj, edhe kyjën t'hin t'kuqe, se une nuk t'rej, a kë, sos t'u t'rejt. O, shak polic, o, kur njët nuk um rejt, e as si hofshi s'kum rejt, nuk rejt kur, po kjo rren, po për qito rren që po që tu, une i kalzoj sa të që të shpija, ko me t'ja rej venin me t'shkurtun e drunit. Ti, a je me mu, a me Arushen? Po. Me të vërtetën. Të vërtetën? Dhanin e ke gjithë vëlla me kalzu të vërtetën. Edhe për të kuqen, 70 euro i ki dënim. E, mirë të aboni. Që ki për mirë më aboni, vëshë u ke lidhë. Që, po edhe mu lidhë nuk e lidhë, qëre? Kuku ka ishi, ku është? Që kë ka ishë, kënë gjitë, po pihazit inercioni. A ti shko inercioni, e ko një farë kontrapukti, ving, kërru! U këthuj më ropa ka ishi, se gjithë lidhë ta. O, zëtë një, atë krypi të trekë, qashtë? Kur nuk e në gjithë ka ishi? Kur? Edhe për këto 25 euro. Ku sa o kënë atje? Kaj tu? 105. Edhe ta 25? Po. E zeni, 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 130. Kuku, 130. Sherry, me tri, sherry. Hej, vëzërti, kom qëmu këtu. Ha? Edhe frene durës njëra e mëre, majmonë mëre. Qe? Allah hile t'i krua, qësë qështu silët arrogant me ty, ha? Jo, vëllaj, shok po lecë, veç kur është i pitë ru. A dhe i pitja? Qudin e ashtë,
Jo, po, kantonem, jera ki rrugë të mërë të kumë. Dilja, qu. E, pa dole, e une s'ka me bojë. Ti, prit që tërë. Ku pa shkën tash? Pa shkoj me gruën tone, me bo një krok, edhe ta pikirin, ja shkën e merë vetë të shpia. E une? Ti, i drejtë s'ki me vëzit i pi dru. I pi dru. Po, prit që tërë e bojë një krok edhe vi. Dhe o, dhe dhe me, dhe atë të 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 Keri shkaj, gruja shkaj, a vakt e birë. Halki të sullak për të leshen.